është shqiptar, por Lulzim Ademi me mburje po tregon se gjatë viteve të 90-ta ka shërbyer për policinë e Serbisë. Atë periudhë të errët për kosovarët, polici i njohur si Luli, etar si Draža, po shërbente kryesisht në rajonin e Mitrovicës. Madje në këtë intervistë për Happy TV të Beogradit, Ademi thotë se gjithmonë ishte me Serbinë. Unë isha dhe jam çdoherë për Serbinë dhe asnjëherë nuk heqi dorë nga kjo, sepse gjyshi im ishte për Serbinë gjatë luftës së dytë botërore. Ata e kanë vrarë ballistët sepse ka ruajtur serbët në një fshat me Skënderajt dhe Zubin Patokut. Për Ademin, në fshatin e tij të lindjes në Probonisë të Mitrovicës Jugore, banorët hezitojnë të flasin, por në këtë fshat të gjithë dëshirojnë të flasin për një lul tjetër. Kjo rrugë në fshatin Probonisë të Mitrovicës bartë emrin 33 qlirimtare të UÇK-s, me styre ishte edhe Kadri Veseli që gjatë luftës një fejmë në ofkën luli. Me gjitha të, këtu në Probonisë hezitojnë të flasin për një lul tjetër, për Lulzim Ademin i cili gjatë luftës ishte pjestari policisë serbe. Për Ademin, pothuajse të gjithë në këtë fshat nuk duan të flasin para kamerës. Me gjitha të, prapa asaj thonë se ka dyshime që Luli të jetë pjesmarës në shumë krime që serbët i kryen gjatë luftës në Probonisë. Për këto të bëma të Ademit, thotë se dëgjoj edhe Qazim Azemi. Azemi gjatë luftës ka jetuar në këtë fshat, ku shërbeu edhe si ushtari ushtrisë lirimtare të Kosovës. Kanë pas tërturat jashtë zakonisht në secion policisë. Me amna nuk du me i ceka ta, e dim shartartë kush janë, kanë qenë edhe disa familje Ademi, të cilët janë bashkushërit Lulit, mirë po a kanë qenë mirë iniciativ Lulit, a tjetër kuj, nuk e di. Vetëm me di që kanë qenë, kanë pësu të tërtura jashtë zakonisht rona. E Halit Barani, aktivistët të drejtave të njeriut, thot se Lulzim Ademi përveç para luftës edhe gjatë saj bashkëpunoj me ushtrinë e policinë serbe. Me datën 20 maj 1999, ju ka pri forca ushtarake policore e para ushtarake dhe civilve sërb të armatosur, kur jënë djeg, fshati Kopriu dhe fshati Probonec, njëset 141 shtëpi kanë qenë të ligura dhe këtu i kanë vra atë ditë 6 shqiptarë. Në Koprive kanë vrohë Halil Hasanin. Gjatë vitit 1999, Ademi ishte arrestuar, por një vit pas, bashkë me 12 serbë, kishin ikur nga burgu i Mitrovicës, a i ta shjeton në Novi Sad të Serbisë.